Programi Shkencave Mjekësore Teknike është një program multidisiplinar i cili lidh shkencën dhe teknologjinë me praktikën klinike dhe procedurat e tij profesionale mjekësore si infermeri, imazheri dhe fizioterapi. Administrata e Shkencave Mjekësore Teknike dhe Shëndeti Publik është një zgjidhje premtuese për karrierën, pasi teknologjia mjekësore dhe jetëgjatësia mesatare vazhdojnë të rriten.